Komisioni Shtetëror Zgjedhor konfirmoi flet votimi vetëm me kandidatët e VMRO-DPMNE-s. Afati skadoi, VMRO-DPMNE nesër nis fushatën zgjedhore. Deri në fund të majit vaj kanabis në përbanatore, do t'i jepet me receta nën kritere të forta. Parkun nuk e japim, banorët e Taftaligjës dolën në protest. Sulm në një bazë ushtarake në Jemen, të paktën 37 viktima. Luftë në një varez në Moskë, rrahja masive u xhirua nga kamerat e sigurisë. Bashkimi Evropian vazhdoi në rrugën e Hitlerit dhe të Napoleonit, vlerësimi i shkretarit të Londrës Boris Johnson. Ekspozita e veturave të vjetra në Shkup, më të mirat defiluan në poligon. Mirëmbrëma shikues të nderuar, është kjo magazina informative orës 18:30 minuta. Komisioni Shtetëror Zgjedhor gjatë seancës së sotme ka verifikuar se VMRO-DPMNE-ja do të jetë partia e vetme e cila do të marrë pjesë në zgjedhjet e parakoshme parlamentare të caktuara për më 5 qershor, ndërsa Lëvizja Popullore për Maqedoninë nuk arriti të përmbush kriteret për të marrë pjesë në zgjedhjet e caktuara më 5 qershor. Partia Socialdemokrate e Maqedonisë vullnetarisht e ka tërhequr listën. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve gjatë seancës së sotme konfirmoi listën e kandidatëve për deputet të VMRO-DPMNE-s dhe vendosi nga ana tjetër se Lëvizja Popullore e Maqedonisë nuk i ka plotësuar kushtet për zgjedhje. KSZ zyrtarisht ka përcaktuar se VMRO-DPMNE me partneret e koalicionit të saj do jetë subjekti i vetëm në flet votimet e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të caktuar me 5 qershor. Kryetari i KSZ-s Aleksandër Çiçakovski tha se nuk ka bazë të debatit për listët e kandidatëve të VMRO-DPMNE-s. Konstatoj se nuk ka bazë të bëhet shorti, për aq kohë sa kemi vërejtur vetëm një listë të kandidatëve. Pas kësaj reaguan antarët e KSZ-s, Subhia Kupi nga radhët e BD-s dhe Igor Milev nga radhët e LSDM-s. Për herë të parë kemi një listë të kandidatëve, dhe deri tani KSZ-ja nuk ka pasur përvojë të këtillë. Qytetarëve, në pajtim me kushtetutën dhe vlera themelore, duhet që të mundësohet lirshëm të zgjedhin. Për momentin kam vetëm një listë që nuk kupton se nuk kanë zgjedhje. Antarja KSZ Silvana Boneva tha se nuk është hera parë që në Maqedoni të votohet vetëm një listë kandidatësh. KSZ-ja duhet që ta ketë parasysh kushtetutën e Republikës së Maqedonisë, vlerat e saj themelore dhe sidomos lirit themelore dhe të drejtat e qytetarëve të definuara me nenin 20, i cili postjerash garanton dhe bashkimin e lirë që nënkupton bashkimin në partitë politike. Para prakisht, gjatë seancës propozimi ekspertëve të KSZ-s ishte anonimi në lidhje me partinë e Janko Baçevit, Lëvizja Popullore për Maqedoninë, se nuk i kanë drequr pa rregullësit brenda 24 orëve, si që kërkot me ligjë. Pasi Komisioni Shtetëror Zgjedhor konfirmoi se VMRO-DPMNE do tjetë partia e vetme e cila do të marë pjesë në zgjedhjet e 5 qershorit, për të cilat ende nuk është e sigur se a do të mbahen, reagoi Lëvizja Popullore për Maqedoninë e Janko Baçev. Lëvizja Popullore për Maqedoninë nesër do të ndaj me publikun dokumente për, si që thonë, vendimin skandalos të KSZ-s për të refuzuar listat e kandidatëve të Lëvizjes Popullore të Maqedonisë, në kundërshtim me kodin zgjedhor, gjegjësisht pa bazë ligjore, por për arsye krejtësisht tjera, thuhet në njoftimin e Lëvizjes Popullore të Maqedonisë. Një ditë para fillimit të fushatës së zgjedhore, vetëm VMRO-DPMNE-ja në koalicion me Gromin dhe zyrtarisht do të fillojë fushatën zgjedhore. Meqë asnjë parti tjetër nuk do të shkojë në zgjedhje, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve në mbledhjen e sotme vendosi që VMRO-DPMNE-ja në flet votim të figurojë në numrin rendor 1. Nesër edhe zyrtarisht fillon fushata zgjedhore, ndërsa për atë se a do të ketë zgjedhje, do të varet nga vendimi i kryetarit të kuvendit, Trajko Vilenovski, për t'ju përgjigjur shkresës së KSZ-s për mbledhje të kuvendit dhe për shtyrje të zgjedhjeve dhe nga pranimi nga gjykata kushtetuese i nismës së BDI-s për anulimin e vendimit për shpërbërje të kuvendit. Drejtori i Qendrës për Komunikime të VMRO-DPMNE-s, Ivo Kotevski, për televizionin 21, konfirmoi se nesër kjo parti do të nisë me fushatë zgjedhore. VMRO-DPMNE do t'i respektoj të gjitha afatet zgjedhore, por për shkak se shumë gjëra ndryshuan, partia do të vendos më tej për dinamikën e fushatës zgjedhore dhe për hapësirën reklamuese, tha Kotevski. Ndërkohë, BDI-ja mbetet në qëndrimin se vendimi për shpërbërjen e kuvendit duhet të anulohet nga gjykata kushtetuese.
ndërsa KSHZ-ja ka dërguar kërkesë deri te kryetari i kuvendit Veljanovski për shtyrjen e zgjedhjeve. Derisa KSHZ-ja dhe Bashkimi Demokratik për Integrim janë në pritje të vendimeve, kryetari i kuvendit u largua për në Rom, ku do të shënohet 24 maj, dita e Shën Kirilit dhe Metodit. Në gjykatën kushtetuese ndërkaq mbi zotron heshtje në lidhje me nismën e BDI-s. Para nisjes në kryeqytetin e Italisë, Veljanovski me anë të një njoftimi bërit e ditur se ngel në qëndrimin se nuk ka mundësi kushtetuese për mbledhje të sërishme të kuvendit. KSHZ-ja ndërkaq në mbledhjen e sotme vendosi që VOMRO do PMN-ja në flet votim të figurojë në numrin rëndor 1. Fushata zgjedhore zgjat 20 ditë, ndërsa zgjedhjet janë caktuar për me 5 qershor. Lideri LSDM-s Zoran Zaev në intervistën për agjencinë franceze AFP tha se është i bindur se zgjedhjet e caktuara për në 5 qershor nuk do të mund të mbahen dhe se kuvendi i Maqedonisë do të mblidhet së shpejti. Ai thotë se zgjedhjet duhet të shtyhen derisa nuk plotësohen kushtet për zgjedhje të drejta dhe të lira, ndërsa me plotësimin e tyre zgjedhjet mund të mbahen edhe në vjeshtë. Kuvendi u shpërbë muajin e kaluar për t'u hapur rrugë zgjedhjeve që është pjesë e marrëveshjes së Prizhinës, me qëllim dhënien fund këtë krizës politike. Zaevi për AFP-n tha se nëse plotësohen kushtet, është mirë që zgjedhjet të mbahen në vjeshtë, sepse edhe për vendin është më mirë që sa më shpejt të ketë zgjedhje. Ndërsa zëvendës ministri i punëve të brendshme Mitko Çafkov sot i hodhi poshtë pohimet e ministrit Oliver Spasovski se ai nuk paska pasur ndërsa tani as autorizim për t'i nënshkruar marrëveshjet e punës për kandidatët që e kanë kaluar trajnimin policor, të dorëzuar dje pas takimit me një pjesë të kandidatëve pas protestave të tyre. Ai hodhi poshtë argumentet e Spasovit se qeveria ja ka marrë autorizimet dhe se kjo ka qenë arsyeja se pse ai nuk ka mundur t'i nënshkruaj marrëveshjet. Për fat të keq, duhet të konstatoj se ai edhe këtë ngjarje e shfrytëzoi për poena politike ditore, me gënjeshtra, konstruksione dhe duke kërkuar argumente dhe arsye të caktuara për atë se pse nuk u nënshkruan marrëveshjet e punës për kandidatët për policë, të cilët e përfunduan trajnimin policor. Ish ministri i financave Nikola Poposki në intervistën javore për Radion Europa e Lirë tha se likuiditeti në sektorin privat është zvogluar për shkak të krizës, se këtë e ka konfirmuar edhe Banka Popullore edhe sektori bankar. Poposki shtoi se në likuiditetin e zvogluar në sektorin privat ende po kontribon shteti, sepse shuma të mëdha prej sektorit publik i tërheq prej bankave për të financuar deficitet. Atë nestabilni, gledajte koj ludje givoda tresorit, pomiluani ludje. Ludje totalno diskreditirani заради тоа што го правеле во својот мандат. Луѓе кои никој не ги познава, дуи внесе 5-6 министри, релативно млади луѓе со никаков бекграунд, така. Народната банка почна се дискредитира како институција. Гувернерот веќе нема позицијата на општо прифатен што беше на почетокот. Значи гледам јас и во стручните кругови веќе има дебати дали он добро ја води. Значи дискредитирани институции, тоа се го подкопува идниот економски раст. Qeveria të martë nga kreditorët e vendit planifikon të marrë hua prej 5.12 milion euro përmes së një ankandi të letrave në vlerë të qeverisë. Hua marrje do të bëhet përmes tre ankandeve të letrave me vlerë të qeverisë. Pjesën nga shuma ose 3.4 milion euro do të duhet të kthehen për 3 muaj, kurse pjesa tjetër 1.6 milion euro për afro një vit. Të mërkurën shteti nga bozhet e mbledhura duhet të paguaj pothuajse shumë të ngjashme me atë të huamarrjes ose 5.17 milion euro. Sipas të dhënave të fundit nga Ministria e Financave në 4 mujorin e parë të këtij viti, borxhi publik është 4 miliarde 332 milion euro apo 45% nga bruto produkti vendor. Banorët e lagjes Taftalizhe të komunës së Karposhit në Shkup protestuan kundër ndërtimit të një objekti të lartë në hapsirën e parkut të lagjes. Ata kërkojnë që komuna të ndalojë ndërtimin e objektit që sipas tyre po uzurpon hapsirat e gjelbra. Por nga komuna e Karposhit thonë se lokacioni është pronë private dhe ndërtimi i saj ka qenë i përfshirë qysh në vitin 2003 në planin e detajuar urbanistik. Banorët e Taftaliqës së Shkupit protestuan kundër ndërtimit të një objekti në parkun e vetëm të kësaj lagje, në rrugën e Bukureshtit.
Ata kërkuan nga komuna që të mos ozëbohet parku, duke i bërë thirrje publike kryetarit të komunës që të shfuqizojë vendimin për ndërtimin në park, sepse si thonë ata, nuk do të tërhiqen në asnjë mënyrë nga kërkesat e tyre. Unë ju bashkangjita protestave sepse këtu jam rritur. Aty ka qenë dritarja ime dhe u dëshiroj këtyre fëmijëve që të kenë mundësi të kenë një fëmijëri sikur isha unë. Kjo më nuk ngjan më në asgjë. Më së vështiri është të thuhet një gjë që është e dukshme. Qytetarët thonë se kanë dërguar një listë anketimi deri në komunë, por se janë refuzuar më njëherë nga komuna. Këtu do të ndërtohet objekt. Këtu konkretisht që do të na mbyllin banesat dhe nuk do të mund të shohim ditë të bardhme, sepse ndërtohet në gjelbrim, në kënd lojrash për fëmijë. Ku do të luajnë këta fëmijë pastaj? Protestojmë sepse në 10 vitet e fundit vetëm në rrugën e Bukureshtit janë ndërtuar 3 objekte të larta që para prakisht ishin hapësira të gjelbëruara, por u bën ndërtesa. Ky është parku i vetëm që kanë ngelur këtu, ndërsa edhe këtu duan të ndërtojnë objekt. Kjo rrugë në aspektin infrastrukturor nuk ka hapësirë për banorët të rinj. Me ndërtimin e objekteve të reja, cilëtiti i jetës këtu do të bie shumë. Nga komuna e Karposhit, përmes një kumtese me shkrim, përsëritën qendrimin e para disa ditëve, kur për televizionin 21 theksuan se komuna nuk është investitori këtij ndërtimi. Dhe se kjo hapësirë është pronë private, ndërsa leja për ndërtim është dhënë para 13 viteve, kur edhe ka hyrë në planin e detajuar urbanistik të qytetit të Shkupit. Objektet kushto kisë gradin në ulica Bukureshka. Objekti që për ndërtohet në rrugën Bukureshka është hapësirë për ndërtim, përkatësisht trualli i evidentuar në planin detale urbanistik që nga viti 2003. Në vitin 2012 kemi plan të ri urbanistik, ku përsëritet e njëjta sipërfaqe dhe lartësia e ndërtimit, dhe në vitin 2012 është sjell plani i përgjithshëm urbanistik të qytetit të Shkupit, dhe komuna ka filluar të zbatoj planin e përgjithshëm urbanistik. Nga sektori për urbanizëm i kësaj komune, thonë se në këtë rast nuk mund të merret leja e ndërtimit investitorit, por mund të bëhet vetëm ndërhyrje dhe përmirësimi i planit urbanistik. Në Agjencinë për Medikamente dhe Mjete Medicinale janë dorëzuar dy kërkesa për eksport të lëndës së parë, prej të cilës do të prodhohen preparate me bazë të kanabisit. Ministri i Shëndetësisë Nikola Todorov bëri të ditur se agjencitë janë të autorizuara dhe pritet që lënda për prodhim të jetë në Maqedoni deri në fund të javës tjetër. Ai informoi se deri te Agjencia për Medikamente dhe Mjete Medicinale është dorëzuar edhe një kërkesë nga një person juridik ose siç tha prej një kompanie farmaceutike për marrjen e lejes për prodhimin e ekstrakteve të kanabisit. A i theksoj se në treg do t'jen të disponueshme preparate prej kanabisit, të cilat do të përdoren për sëmunde në malinje, për të sëmurët nga multiplex skleroza, për të sëmurët me HIV dhe sindroma të rënda epileptike prej moshës fëminore. Ministria e Shëndetësisë informoi se është miratuar rregullore, me të cilën rregullohet lëshimi në qarkullim i preparateve nga kanabisi, lejohet edhe dhënja e recetës së mjekut për preparate që përmbajnë më pak se 0.02% THC. Edhepse Ministria e Shëndetësisë në vitin 2014 hapi qendrën ditore për shërimin e të sëmurve nga depresioni, me gjitha të si pas të drejtoresës të shtëpisë të shëndetit publik në Shkup, Tatjana Boevska-Vuçkoviç, qytetarve u vjen turp që të vizitojnë ato për shkak të stigmatizimit të tyre. Numri më i madh i pacientëve në këto qendra ditore është në Shkup dhe Delçev. Qytetarëve u vjen turp të kërkojnë ndihmë në qoftë se kanë problem me pagjumësinë, lodhjen kronike, disponim të ndryshueshëm, të cilët janë simptome të depresionit. Sipas statistikave të Ministrisë së Shëndetësisë, në vitet e fundit janë shtuar udhëzimet mjekësore për qytetarët që vuajnë nga depresioni. Tatjana Baevska-Vuçkoviç, drejtoreshe e shtëpisë së shëndetit publik në Shkup, në kuadër të së cilës funksionon edhe qendra ditore për trajnimin e të sëmurëve nga depresioni, thotë se shumë qytetarë që vuajnë nga kjo sëmundje kanë turp për të kërkuar trajtim mjekësor. Numri nuk është më i madh në krahasim me ata që kemi pritur, megjithatë po punohet në këto qendra. Shpresojmë se qytetarët do ta marrin guximin dhe do të prekin deri tata, pasi që këshilla dhe kujdesi mjekësor prej profesionalistëve është e pazavendësueshme. Si pas saj, gjatë të këti viti, 230 pacient kanë vizituar qendra ditore për trajnimin e depresionit në Shkup. Pacientët e trajtuar kanë pasur probleme me lodhjen kronike, pagjumësin, disponim të ndryshueshëm dhe probleme tjera të natyrës psiqike.
Ministria e Shëndetësisë 3 vite më parë paralajmëroi hapjen e 36 qendrave të depresionit në kuadër të enteve shëndetësore publike në Maqedoni, por tani funksionojnë vetëm 15 prej tyre. Nga kjo ministri nuk japin të dhëna të sakta se sa ato po vizitohen nga qytetarët. Numri i personave të cilët shërohen vazhdimisht ndryshon. Në përgjithësi, qendrat për depresion në Shkup dhe Delçev janë më të vizituara nga ana e qytetarëve. Qendrat për depresion funksionojnë dhe janë në dispozicion të atyre qytetarëve që ka nevojë. Mjekët theksojnë se stresi, jeta e shpejtë, ushqimi jo i shëndetshëm janë shkaktar fillestar të simptomave të depresionit. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, njerëzit që jetojnë në zonat urbane më shumë janë eksponuar sëmundjeve psikike se sa ato që jetojnë në vendbanime rurale. Nënat që kujdesen për fëmijë si prindër të vetëm në familje, sot janë mbledhur në parkun e Shkupit për t'i dhënë mbështetje kësaj kategorie prindërish. Të shoqëruara nga fëmijët e tyre, ata thanë se ballafaqohen me probleme në punësim, shkollim e shëndetësi. Ky aktivitet u organizua nga Shoqata e Bashkësisë së Familjeve me një prind të quajtur Një Mundet. Disa gra që kujdesen për fëmijët e tyre si prind të vetëm, së bashku me fëmijët e tyre kishin dalë në aktivitetin e parë të Shoqatës së Bashkësisë së Prindërve të Vetëm në Parkun e Frankofonisë në Shkup. Gratë e shoqatës Një Mundet u shoqëruan dhe i dhanë mbështetje njëra tjetrës. Dora Tepaçkova, antare e kësaj shoqate, tekson problemet e ndryshme me të cila përballen familjet me një prind. Problem është mungesa e ligjit për familjet me një prind, dhe në fakt të gjitha ligjet duhet të fute në korniza të veçanta, të cilat do t'i përfshin nevoja specifike të prindërve të vetëm, pra në ligjen për punësim, për shkollim, në shëndetësie sociale. Ato thonë se në mënyra kreative do të paraqesin individualitetin e fëmijëve të tyre. Tvorët sërtegji? Vizatimet më pas do t'i aplikojmë në çanta dhe me atë do t'a tregojmë individualitetin dhe veçantinë e çdo familje dhe çdo nën do të mund të mbajë çantën në përqytet dhe në këtë mënyrë të flasë për rrëfimin e saj si prindi vetëm. Në lidhje me alimentacionin dhe gjendje materiale pas shkurorëzimit, Tepaçkova thot se problemi me të nuk është i zgjidhur dhe se nuk ka shifra konkrete për lartësinë e tij, por se më së shumti që mund të arrijë sipas saj është 2000 denar. Nga shoqata u bojnë thirje familjeve me një prind të vetëm të gjinis mashkullore, përkatësisht babalarëve të vetëm që t'i bashkojnë shoqatës Një Mundet, për të kërkuar të drejtat si prind të vetëm. Shoqata është formuar më 4 maj të këti i viti. Ministria për punë dhe politika sociale dhe entet përkatëse sot nuk janë të kapshme për të komentuar kërkesat e shoqatës së re. Është sjellë një ndër akt gjykimet e para sa i përket mobbingut, ose ngacmimit apo shqetësimit në vend të punës. Kjo dukuri është e shpeshtë tek ne, por nuk raportohet gjithmonë. Nga shoqata e juristëve të ri të Maqedonisë thonë se mobbingu apo ngacmimi në vend të punës është fenomen i shpeshtë në Republikën e Maqedonisë, por edhe në nivel botror. Dhe se shpeshherë të punësuarit për shkak të frikës së humbjes së vendit të punës, vendosin që mos ta paraqesin rastin. Aleksandra Cvetanovska nga shoqata e juristëve të ri të Maqedonisë shpjegon hollësi të tjera. Ekziston mbrojtje adekuate për shqetësim në vendin e punës me sjelljen e ligjit për mbrojtje nga shqetësime në punë nga viti 2013. Dispozita që përmban ligji punës do të thotë ekziston korniza juridike për mbrojtjen e punëtorve. Avokati Petro Janura thotë se sado që të jetë të vështirë që të vërtetohet mobbingu në vend të punës nuk është e pamundur. Në rasti konkret, sipas tij, bëhet fjalë për të punësuar në institucion publik. Mobbingu ndaj këtij personi u konstatua se nuk i është lejuar që të shfrytëzojë pjesën e dytë të pushimit vjetor gjatë verës disa herë me radhë. Është izoluar. Nuk i është dhënë detyra në punë si dhe qasje deri tek informacionet. Gjykata prej kur nxori fakte materiale, por edhe ato verbale, si dhe duke marrë në pyetje dëshmitar, gjeti se mbi paditësin është kryer shqetësim psiqik në vend të punës, do të thotë mobbing, dhe mori vendim të shkallës së parë. A i shtoj se rasti konkret ka hapur rrugën në praktikën juridike, me qëllim që edhe gjykata të sensibilizohet me viktimat e mobbingut. Avokati bën thirrje që të gjithë ata që mendojnë se janë viktima të ngacmimit dhe shqetësimit në vend të punës, të marrin guximin dhe ta paraqesin rastin.
Universiteti i njohur si Mosha e Shtyrë është një universitet që mban aktivitete dhe ligjërata për persona të pensionuar. Qindra antar aktiv të këtij universiteti përveç ligjëratave organizojnë dhe ekskursione të ndryshme si në vend ashtu edhe jashtë. Ligjëratat mbahen në ambientet e Fakultetit Filozofik në Universitetin Shën Kiril dhe Metodi, çdo të premte nga profesionistë të sferave të ndryshme. Shumë persona të pensionuar mblidhen çdo të premte në orat 18:00 në ambientet e Fakultetit Filozofik në Universitetin Shën Kiril dhe Metodi për të ndjekë ligjëratat të sferave të ndryshme që organizon Universiteti Mosha e Shtyrë. Themeluesi dhe udhëheqësi i këtij universiteti, Tomislav Dimishkovski, thekson se përveç ligjëratave javore, ky universitet organizon edhe ekskursione nëpër Maqedoni, por edhe jashtë vendit. Ndërsa për ligjërata angazhon profesionistë të lëmive të ndryshme. Angazhojmë profesor universitar të shtuar, punëtor të shëndetësisë dhe profesionist nga fusha të tjera, për të na bërë eksperiencën se si mbajnë kondicion ton intelektual dhe fizik, të mund të shtyjnë rënjën e parakoshme në shtrat. A i thotë se çdo vit në fund të ligjëratave organizohet festa absolventiatës ku edhe shpërndahen diploma. Universiteti Mosha e Shtyrë ka marrë pjesë në festivalin Mosha e Shtyrë, që mbahet çdo vit në Ljubljan të Slovenisë më 1 tetor, në shenjë të ditës ndërkombëtare të moshuarve. Blakica Karlovska ka 23 vjet që është në pension, ndërsa në Universitetin Mosha e Shtyrë është tashmë 7 vite dhe flet për një eksperiencë të mirë. Ja sun tuka dolgo. Unë jam këtu për 7-8 vjetë, ndoshta edhe më shumë. Eksperienca këtu është e mrekullueshme. Kush është pensionuar, kërkoj që të vi të shoh se çfarë do thot Universiteti Mosha e Shtyrë për një pensionist. Ne, nëse nuk kemi këso aktivitete, do të duhet të mbyllemi brenda. Çfarë pritet nga ne? Labut Kocevski ka 82 vjeç, ka mbi 20 vjet që ka dalë në pension, ndërsa në Universitetin Mosha e Shtyrë është tashmë 8 vite. Këtu mësojmë për shumë gjëra nga të gjitha sferat, përveç politikës. Ligjëratat për ne janë shumë të rëndësishme. Shumë është më rëndësishme që këtu krijohet një shoqëri e madhe, thjesht na vazhdohet jeta edhe më tutje. Ai thekson se çdo kush që ka ardhur një herë këtu vazhdon të vijë rregullisht. Kryetari i shoqatës për luftë kundër sëmundjes së Alzheimerit, Dragan Elievski, thotë se vjen këtu shpesh për të mbajtur ligjëratat në fushën e mjekësisë dhe gjithashtu ndihmon në përpilimin e plan programit të universitetit në këtë aspekt. Ai thotë se është i lumtur që ka interes kaq të madh te pensionistët. Sot do të mbajmë një ligjëratë për plakjen e organizmit, çfarë sjell plakja në vete, cilat janë rreziqet, cilat janë pasojat, si ta parandalojmë plakjen e parakoshme, ushqimi, e gjitha me qëllim të përmirësohet stili i jetës së njerëzve që janë në këtë moshë të shtyrë. Universiteti Mosha e Shtyrë është formuar në vitin 1999, ndërsa që atëherë ka pasur mbi 890 antarë aktiv. Liberalizimi i vizave mbetet ende sfidë për institucionet e Kosovës, vlerësojnë njohësit e integrimeve europiane. Analistët shprehen skeptik nëse dy kushtet e caktuara nga Bashkimi Evropian, luftimi i korrupsionit dhe krimit të organizuar si dhe ratifikimi i marrëveshjes me Malin e Zi, do të realizohen brenda 3 muajve pasi plotësimi i këtyre kushteve kërkon unifikim të klasës politike. Dy kushtet e dalë nga Bashkimi Evropian për institucionet e Kosovës për procesin e liberalizimit e vizave, luftimi korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe ratifikimi marrëveshjes për caktimin e vijës kufitare me Malin e Zi, duhet të merren seriozisht nga e gjithë klasa politike, pozit, opozit, vlerëson njohësi integrimeve evropiane Emru Shujkani. Qashtë që e përcaktimit të vijës së kufitare nuk ishtë dashtë në ndojë në pozit dhe opozit, sepse mendoj që është interes nacional dhe ajo që ka mund tjetë sot pozit, nesër mund tjetë opozit dhe kundërta, mendoj që është interes nacional dhe rrjedhimisht për këtë arsyeneve nuk duhet të ndohemi këtë vija, po duhet të gjejmë edhe njerë për atëm një konsenzus. Por në vetëvendosje thonë se kushti për ratifikimin e marveshjes kufitare me Malin e Zi është i pa drejt nga Bashkimi Evropian. Asnjë prej shteteve që ju kanë liberalizuar vizat në rajon nuk kanë pasur si kusht një gjëtë tilë, andaj edhe Kosova nuk e ka, nuk ka arsye pse ta ketë, vetë Mali Zi nuk e ka pasur kusht liberalizimin e vizave, bile kusht për liberalizim të vizave në këtë kohë, rekomandim për liberalizim të vizave në këtë kohë ka marrë dhe Ukraina, që nuk i dihen hiç kufit për shkak të konfliktit atje. Në AK thonë se nuk do të votojnë ratifikimin e marveshjes me Malin e Zi pa u ndryshuar kjo marveshje. Nuk besojmë që do të ketë një deputet të zgjedhur të kuvendit Kosovës, pavarësisht a është a i takon pozitës apo opozitës, që ka gatishmëri me aprovu me dorën e vetë humbjen e disa mijëra hektarëve tokë të shtetit Kosovës.
Subjektet politike opozitare shprehin dyshimin se qeveria e Kosovës ka ndikuar tek Bashkimi Evropian sa i përket vënjes së kushtit për ratifikimin e marrëveshjes me Malin e Zi. Për këtë situatë, meritore është qeveria e Kosovës sepse mbas ajo nëpërmjet një lobimi duke paraqitur si problem. Në këtë rast, më shumë ka intervenuar, ka ndërhyrë qeveria e Kosovës në rastin konkret, sesa që është ndonjë përpjekje e qartë, e konfirmuar, e detajuar, ose qëndrim tërsisht zyrtar për mbajtësor i Bashkimit Evropian në raport me Kosovë. Ne mendojmë që spari lidhja e liberalizimit vizave për qytetarët e Kosovës me marrëveshjen për demarkacionin është e parsyeshme. Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, ndërkaq ka thënë se dy kushtet e BE-s për liberalizimin e vizave duhet të plotësohen sa më shpejt. Dhe si e tillë, ajo do të ndodhë gjithmonë me mundësinë e hapur që çdo argumentim do të merret parasysh edhe në të ardhmen edhe nga Republika e Kosovës, nga Republika e Malit. Ministri i Integrimeve Evropiane Bekim Çollaku ka thënë se brenda 3 muajve kosovarët mund të lëvizin lehtësisht në zonën Schengen. Mbi 300 automobile janë ekspozuar në poligonin e qendrës shkollore Boro Petrushevski. Kjo është hera e dytë që në Shkup mbahet një shfaqje automobilave ku interesi më i madh paraqitet për ato që njihen si oldtimers apo vetura të vjetra. Në kuadër të manifestimit të si vjetshëm të automobilave në disa kategori do të ndahen edhe çmime. Mes veturave të ekspozuara ka prej atyre të vjetrave që njihen si oldtimer e deri te veturat më të reja me energji elektrike. Faik Selim është profesor i elektroteknikës si dhe inxhinier i cili është një nga organizatorët e këtij manifestimi. Ai thotë se numri i pesëmarrësve dhe vizitorëve po vjen duke u rritur. Kjo është radha e dytë që organizojmë manifestimin të tillë. Vitin e kaluar ka qenë me 24 maj dhe planifikon të jetë tradicional, kurse si vetë e shohim edhe nga vetë prezenca dhe interesimit të antarëve që janë të paraqitur, jo shumë dhe njëherë gati më tepër se vitin e kaluar. Në Maqedoni momentalisht organizojnë shumë klube, organizojnë, po momentalisht me kapacitetin dhe vendin e se jo është ndër, momentalisht pretendojmë të jemi më të mirë dhe manifestim më i madh momentalisht në Maqedoni. Dyshko Kimovski është pjesë e jurist që do të bëjë për zgjedhjen e konkurentëve, gjithsesi vendin e parë dhe të dytë në 5 kategori. Vozila, last kategorinë imafme nekde ka okullu 200 vozila, ova godina go nadmashif me toj broj. Për ndryshe vitin e kaluar, patëm dikur rreth 200 vetura. Këtër numërojmë mbi 300. Interesimi është i madh nga ana e adhuruesve të veturave. Deri tani në Maqedoni nuk ka pasur një mbledhje dhe një auditor të këtill. Kemi vetura nga të gjitha kategoritë, të cilat garojnë për vendin e parë dhe të dytë. Këtu kemi oldtimer, youngtimer, tuning, zërim dhe vetura luksoze. Një ndër pjesëmarrësit është adhuruesi oldtimerave dhe thotë se tek ne ende nuk vlerësohen sa duhet veturat e vjetra, edhe pse sipas tij harxhohen shumë resurse financiare për t'i mirëmbajtur në formën origjinale. Jo, vozilo pozadi mene e moje. Vetura pas meja është e restauruar me shumë dashuri dhe është dashur shumë kohë që të arrim deri te ky rezultat. Njerëzi filluan të nxjerrin veturat e tyre të vjetra nga garazhet e objekteve të ndryshme ku i kanë ruajtur. Për çdo organizim të këtill unë gjithmonë gëzohem. Dushin Kanashilova është pronare e një zastave 750L e vitit 1984. Ajo është e vetmja grua në mbledhjen e si vjetshme të adhuruesve të veturave. Jam e lumtur për faktin se jam gruaja e vetme pronare e një fiqoje. Edhe grati trajtojnë veturat si diçka të veçantë, madje i përkushtohen edhe mësojnë disa teknika për t'i mirëmbajtur ata. Unë mësova shumë gjëra nga fiqoja, kështu që kur diçka nuk është në rregull me të, e dëgjoj zhurmën e motorit dhe e di se duhet ta çoj te mekaniku. Prej automobilave që ishin pjesë e këtij manifestimi, kishte nga disa vende të Maqedonisë, por edhe nga rajoni. Komisioni Shtetëror Zgjedhor konfirmoi flet votimi vetëm me kandidatët e VMRO-DPMNE-s. Afati skadoi, VMRO-DPMNE nesër nis fushatën zgjedhore. Deri në fund të majit vaj kanabis në përbanatore, do të jepet me receta nën kritere të forta. Parkun nuk e japim, banorët e Taftaligjës dolën në protest.
falenderojmë që përzjodha televizionin 21 të informojnë me ngjarjet më të fundit. Shikim të kancu me programet në vazhdim. Mirëmbrëmje.